Në emër të Partisë Demokratike, dua të ndajmë ju shqetësimin për mungesën e transparencës, për paketën e ofruar për ndihmën sociale, por njëkohësisht dhe mbështetjen e ekonomisë nga ana e qeverisë. Ndonë su premtua disa herë se ishte gati vendimi këshillit të ministrave që detajonte rregullat për përfitimin nga ndihma ekonomike, por njëkohësisht dhe për bizneset, edhe sot akoma nuk kemi një informacion të plot dhe akti normativ i publikuar nuk dha absolutisht transparencë. 17 ditë mbas rendimit të krizës ende nuk ka një vendim të këshillit të ministrave për pagesat që do të realizohen. Pse nuk bëhet e ditur një listë plotë e përfituesve në mënyrë që gjithë secili të di përfiton apo jo? Kush janë bizneset e vogla që do të përfitojnë? Kush janë personat që do të marrin pagesën e ndihmës ekonomike? Kush janë personat që do të marrin pagesën e papunësisë? Dua ta përsëris me forcë se paketa ofruar nga qeveria është e pamjaftueshme dhe nuk zgjidh absolutisht nevojat që kanë sot shtresat në nevojë dhe ekonomia. Mira familje dhe mira biznese do të lihen jashtë mbështetjes nga ana e qeverisë. Sot llogariten mbi 65.000 deri në 80.000 biznese të vogla, të cilat kanë mbyllur dyert dhe janë pa asnjë aktivitet si pasojë e masave të marra për parandalimin e pandemisë. Rreth 35.000 në rastin më të mirë janë të përjashtuar nga paketa që ofron qeveria. Çfarë do të ndodhë me ta? Kush do të kujdeset për ta? Çfarë do të bëhet me 70.000 familjet që janë hequr nga listat e ndihmës ekonomike dhe qeveria nuk i përfshin asnjë nga paketat e saj? Në këto momente transparenca është e domosdoshme dhe shumë e rëndësishme për të ndalur diskriminimin që në këto raste mund të bëhet dëzir, është zakonshëm, por njëkohësisht për t'i ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve që sot kanë nevojë. Veprimi në kohë nga qeveria është i domosdoshëm dhe çdo vonesë është e patolerueshme. Sot 300.000 familje në nevojë për mbijetesë, kanë nevojë për ndihmë pasi ndodhen në shtëpi dhe kanë të pamundur që të sigurojnë të ardhurat e tyre, por njëkohësisht për të siguruar ushqimin për fëmijët e tyre. Shteti ka për detyrë që në këtë moment të vështirë të jetë pranë të pamundurve dhe t'i ofrojë atyre minimumin për të jetuar dhe për të ushqyer. Qeveria duhet të veprojë pa asnjë vonesë për t'i ardhur në ndihmë familjeve në pamundësi për të ushqyer fëmijët e tyre. Ky është një detyrim i saj ligjor dhe kjo nuk është çështje as e dëshirës dhe as e vullnetit të Edi Ramës. Parat e taksa paguzve shqiptar duhen vendosur me njëherë në shërbim të qytetarve dhe duhet anulluar me njëherë çdo transakcion tjetër i panevojshëm deri në kalimin e kësaj situate. Prioriteti duhet t'jen familjet në nevoj, prioriteti duhet t'jen familjet në pamundësi për të ushqyer, prioriteti duhet t'jen të gjithë njerëzit e të gjithë qytetarët që sot e kanë të pamundur të punojnë. Shteti duhet të jetë në anën e tyre. Faleminderit.